Imi rikthyer përsëri në studio, është luajtur java e 9 e Premier Ligës Angleze. Do të ndjekim tabelën me të gjitha rezultatet, padyshim rezultati më surprizë ishte Chelsea, i cili u mundën në shtëpi, ishin kryesuesit e Premier Ligës, u mundën në shtëpi përballë Manchester United 2-3, ndërsa ndikoi edhe arbitri kryesor i takimit. Në takimet e tjera, Aston Villa Norwich City 1-1, Arsenal Queen's Park Rangers 1-0, Reading Fulham 3-3, Stoke City Sunderland 0-0, Wigan Athletic West Ham United 2-1, Manchester City Swansea City 1-0, Everton Liverpool 2-2, Newcastle West Bromwich Albion 2-1 dhe Southampton Tottenham Hotspur 1-2. Edhe ndjekim dhe takimin kryesfidën e kësaj jave mes Chelsea dhe Manchester United. Në më rikëtë përshirin në studio, Starova po të kishin bërë arbitrat ato gabime në Superliga, do të kishin masakruar. Të pak të në... U kene, thë, po përkrasime ne. Po kam bërë kene gabime, sa dush kam bërë dhe kjo. Po gjona që ndodhin dhe në botë. Punë problemi është që të ndodhin me mos jenë shpeshta dhe mos jenë qëllimshme. Kemi pak nga mërën italian, kemi pak udo. E për sërisë, pra shumë rëndësishme kur gjyqtari nuk gabon me qëllim. Për të gabu, do gaboj. Kishim një gol, kishim dhe dy kartonat. Si pas jush, ishin? Jo, jo. Dhe më thënë, komenti ju është i drejtë, unë praktikisht nuk kom pas mundësi të shofë ndeshën, se kam qenë vetë i aktivizu me takimin, edhe pytja parë ma si më rëndë ndeshën, gjithë interesoheshin për këtë super ndeshën, edhe komenti... Nuk mund marë në varët në dorën e këti arbitri fati i ndeshës Chelsea dhe Manchester United. Nuk ka shansë. Kështu që unë në ndojë që duhet, dhe troket në mundin ti me papushim që duhet shkojmë në një gjykim tjetër, mbi gjyqtarin. Që mund tjetë elektronik, mund tjetë nuk e di se qfarë, po për rast e kruciale duhet vendoset në këtë mënyrë, nuk ka shansë. Ta unë ndeshin e i në fushë me stadiumit hapta sfarë. Nuk që rëndësi e ka për mua e qëllimshme e pa qëllimshme. Nuk ka asë rëndësi, sepse unë nuk e ndaj dot. Jo unë, pas kush nuk e ndaj dot, që gaboj me qëllim, apo gaboj pa qëllim. Kjo është e lagu se lagu. Tu ka e lagu se lagu. A i vendosi fatin e kësa ndeshe, ka që. Është e vërtet, po tjetë se pasaj do t'i futemi një superiorje që të vendosi, gjykatë superiore, unë mendoj që futbolin pasaj do jeti pa fund. Do jeti si gjyqje tutje ne, që fillon sot e ke 10 vjetë bëjt gjyqë, gjykatë të jashtë. Lirimi e ka dhafi për një gjyqë të arisin basketbol. Është ose si tenis. Po, mendoj... Po, po, që si ka live, vendosi live, është gojë, është gojë, si që kanë fillu t'a bëjnë. Pak të në gojë si që vendosën dy gjyqtarët mrapa portave, që ishe shumë e rregullt. Po shkon drejt asaj. D'akord, ajo të shkoj që sa shkete mundur të minimizohet gabimi. Se sa do rrugullohet, apo do shumtohet, që është e minimizimit të gjyqtarit, se edhe jo ka bugurin e vetë gjyqtari. Po të bërë pasaj si robot, ndoshta mund të eqë bugurin. Ky konservatorizm e ka mbajtur futbolin në këtë linjë. Mi po ne po jetojmë në shekull tjetër, po jetojmë në shekull në komandimit në distancë. Nuk mundet do të që ta komandoj fatin e këtyre njerëzve që shofim në kjo stadium e vendos njëri që gaboj me qëllim apo gaboj pa qëllim që në cika. Lirim, këto diskutime kam një 15-20 vjetë që bëhe, edhe strukturat sa dim në FIFA dhe UEFA kanë lëviz, se FIFA është e që, edhe kanë arrit deri këtu. E pikrish Fernando Torres ishte fare pranë aksionit dhe në një pozicion të atil ku kishte pamje vizive për të parë qartë goditjen, edhe për mes përsëritjes, po ndoshta edhe me syrin e lirë që në momentin e parë dukte qartë që a ishte faul. Dhe nota ankesës që bëri Chelsea në Federata Angleze, me njerë pas përfundimin ndeshjes, kishte bënde pikrish me këtë gjë. Pastaj, goli 2, goli 3 që shënoj United në pozicion pa regullë, si që e tha dhe Luani, pak më parë ishte, vërdet shumë e vështirë pasin loj, ishte dhe përtirë. Dinamika ishte shumë e fort dhe ishte vështirë për sektorë. Këto nervozizme, këta ta qënë kupë qëllit, se këta asë nuk dalit nesëm që më thonë që kjo arbitës do arbitroj mobla. Jo, pa e kemi dënimi neshti në konservatorizëm, edhe i FIFA-s më. Që dënimi neshti më? Po kjo është gjithë kjo publik, me miliona njërës e ngritë sot në Angli, dinë më të kjo arbitës dhe arbitrojmë më, më. Êshtë dënu 2 vjetë, mos të bi bilbilit. Jo, po nuk do e themi ne, do të dënujmë neshti. Kam qef me zonë i përgjigje, një përgjigje që vlen për të vlesu futbolin e ngles. Edhe referohem kamerat italian. Kamerat e ngles nuk ka egzistu Moviola dhe nuk egzisto, jo se zdin me e bo. E kanë shtuk që të Europa. Edhe bëjnë mirë sepse nga te pistat, nga ultrasit dhe nga gjithë, a ju shë një faktor për të mëzit
Kurrejti. Edhe për gjitha. Praktikisht, ky lloj rregulli, që në kohur kam qenë unë që ke qenë dhe ti afër, vazhdon të jesh atje. As UEFA nuk e ka parim, as FIFA, as një federat që të merret ditën tjetër, që të nxjerrë emrat e gjyqtarëve, kjo është një porosi që ka ardhur nga sipër dhe që është përfaqësuar nga të gjithë. Edhe unë them është dakord. Problemi është ti qëndrosh në heshtje, po ti qëndrosh. Pra, nëse gabon i filan gjyqtar, jep ja dënimin 6 javë, 7, 8, 9, jep ja atë që meriton. Edhe punë malle sepse. Mos sa di publiku. Sepse kshu po veprojnë. Mos sa di publiku. Po kshu po, jo, publiku e merr vesh që 9 javë nuk po aktivizohet filan. Mos sa marrë vesh më thua do valla. Ky për këtë gabim që bëri Chelsea me Manchester United, ky s'do jetë 10 javë ose 1 vit. Jo, ma ato e quajnë gabim njerëzor ato, e quajnë gabim njerëzor. Sori Katani vetë. Po ti po e dënon. Caktuar dhe kuma. Se kush po e dënon? Jo, po dënimi ka dënimi problemi është qëllimi, kur është qëllimi që pastaj aty ka probleme. Mi qëllim se merret prokuroria, s'është problem. Po aty mund të rezultoj lirim 7 nesër të shkëlqyeshme për shkak. Kjo mund të jetë tjetër që ka dëmtu. Ata shi se ka dëmtim. Bëhet analiza e muajit ose një herë 2 muaj, dalin 8 nesër. Ky është një nga gjyqtarët, është një gjyqtar i FIFA-s që nga 2006 është një nga gjyqtarët që ka një farë reputacioni të mirë, do të thënë Premier Liga angleze. Mark Lattenburg, Howard Webby, por dhe është një 27 vjeçar Michael Oliver që ka gjykuar shumë mirë sezonin e kaluar. Këto janë treshja e gjyqtarëve që shihen nga Federata Angleze si arbitrat më të mirë. Është një ata që anulloi golin neve me Hollandën. Ç'a ti bëjmë aty? Ishin komentet sot në media angleze. Ajo të pun po dha kamerat angleze. Edhe janë ca tipa, janë ca që i fusin sigurtar të jetën në Spanjë për shembull, janë më dobët në kampionat. Sigurisht komentet e mediave angleze kanë qenë vërtet le të themi pro Chelsea pasi vërtet është vjedhur në këtë ndeshje. Fakti që Britanika The Sun, një nga më popullore dhe më shitura në Britaninë e Madhe, hapet me titullin që gjyqtari Michael Mark Lattenburg është pikërisht ylli i ri i skuadrës Manchester United, tregon vet faktin që djetë e kuq kanë marrë një farë ndime pikërisht nga kryesori. Duhet thënë që ka ardhur në një moment kjo ndim, nëse mund ta quajmë kështu nga gjyqtari, ka ardhur pikërisht në një moment kur Fergusoni gjithmonë po kritikonte pikërisht gjyqtarë dhe është një trajner i cili nuk ka patur penalitete ndryshe nga tjerët. Mancini i është hequr vretje, Mark Hughes-it gjithashtu. Wengerin është dënuar disa herë. Wengerin është dënuar. Ndaj ka ardhur le të themi ka kënaqur pikërisht Fergusonin, por Fergusoni nuk është marrë as pak pas përfundimit të ndeshjes me këtë epizode, ka thënë që fitoi. Ka thënë që i takon gjyqtarit nga pozicioni ku ka qenë e vështirë për të gjykuar nëse Tore simuloi apo jo, por pamjet që ndoqëm dhe përmes përsëritjes treguan qartë që edhe gjyqtari kishte goxha vizion të pastër tek faull i që shkaktua Torres. Mia Gert, le të ndjekim tani fitoret e Manchester City-t, Arsenalit dhe Tottenhamit. Kemi rikthyer përsëri në studio, atëherë pinari tre skuadra në vend parë është Chelsea me 22 pikë dhe më pas Manchester City dhe Manchester United me një pikë më pak. Është një treshe mjaft e fortë. Them që Manchester City do jetë një rival mjaft e fortë për përsëri për titullin kampion duke parë dhe kontingjentin që ka. Është një ekip që s'ka psuar akoma humbje. Chelsea e psoi këtë javë humbjen e parë, mund të them që do jetë së bashku me Chelsea dhe Manchesterin që do jenë të tre ekipet që do luftojnë deri në fund për kampionatin. Vjet ishin dy, këtë vit janë bërë tre ekipe. Mund të them, por them që shanse më të mëdha i ka Chelsea, pastaj Manchester City. Manchester United do ta vë pak më prapa. E dini u duk se Chelsea do bëri një start impresionues në fillim, duke se do të shkëputej shumë, por tashmë janë afruar skuadrat e tjera. Pikërisht kjo ja jep themun edhe bukurinë këtij kampionati. Meqense u futën, domethënë hap më sapi këto tre, apo qoftë do vjen në një më mbrapa, them që kjo e bukurin kampionatit. Kështu që nga ky lloj kampionati kështu civilizohemi edhe ne këtu dhe mendojmë që jo gjithmonë do fitoj një ekip që ne mendojmë që duhet fitoj. Kjo ja bën dhe më të bukur spektaklin apo i jep më bukurinë futbollit. Unë mendoj që po përsëritet historia e kampionatit kaluar, përcaktohet profili i skuadrave që luftojnë për titullin kampion dhe profili i skuadrave për të zënë vend në zonën Champions. Pra janë këto të treja që ne përmendëm dhe profesori tha pak më parë, Chelsea dhe dy Manchester United dhe City, që do të hyjnë në zonën për luftë për titullin kampion dhe vjen pak më poshtë Tottenham, Arsenal, Everton, cilët kërkojnë të jenë në zonën Champions, sepse dihet nga Anglia janë katër skuadra. Vjen keq për Liverpoolin, një skuadër historike, një skuadër që kemi të dy tifozë. Po, me tifozëri të madhe që kanë mbetur në kuotën e 10 pikëve, shumë larg. Ka humbur shumë pikë.
Përpara se të flasim për Liverpoolin, për Tottenhamin, duket se po funksionojnë skemat e Villas-Boash, në vend 4 me 17 pikë. Po funksionojnë skemat, është ai skuadër praktikisht jo Tottenhamin, po bukuria e kampionatit anglez është që edhe skuadra e fundit bën rezultat me të parën. Nuk kuptohet, po mos dish klasifikimi nuk e kupton gjë. Është vërtet ja kuj diferenca, nuk kuptohet diferenca kurrë. Dhe kjo është bukuria e kësaj, dhe ritëm nga fillimi deri në fund. Sigurisht edhe me plotësimin e skuadrës edhe me hyje si tha edhe profesor Sidini që ka lezet kur një skuadër ka dhe hyjet, pastaj hyjet pranohen 4-5 hyje që janë, dhe këto janë të mbushme. Njëherë i koka qenë vetëm kampionat anglez puro, por duke qenë që klubet janë të shëndosha, financat janë shumë shëndosha në Angli, klubet janë sigurisht me ndërhyrjen edhe pasanikëve të tjerë, se ka përforcime edhe ke pasanikët. Po vinë shehikët dhe rusët. Kështu që vazhdon të mbetet për mendimin tim kampionati më i bukur më të rregjës në Europë. Për skuadrën tuaj të zemrës, Liverpoolin flisin sa donë. Për Liverpoolin, ne si puna aty në tifozave të Indrit që kanë lepë për të vujt, patën një moment që u knaqën qik, po gjithë historia e tifozave të Indrit për të vujt, edhe Liverpooli. Po nuk funksionon te Liverpooli. Po janë financat, janë, sipas mendimit tim nuk arrin të bëjnë ato diferencë që bëjnë të tjerat. Është vërtet, Liverpooli shihen më të mirë, e ka në finalen me Milanin, që është historike edhe ndoshta nuk do të përsëritet ndonjëherë, që nga 3-0 e kthehet. 3-0, 3-3. Dhe që atëherë Liverpooli nuk është më ai Liverpooli kërkuar nga tifozët më të zjarrt, nga tifozët më aktiv që ka Newcastle dhe Liverpooli mbahen për tifozërit më aktive në Angli. Edhe tani në derbi nuk arriti të mbante rezultatin. Pati sa pronar amerikan, pati pasaj ndërhyrje. Ka akoma. I ka përsëri ato me 52% e tyre të famshëm, por përsëri nuk po gjet, si më thon gjua, ndrimi i trajnerëve ka qenë shumë i shpeshtë dhe kjo e ka dëmtuar disi Liverpoolin. Por edhe prurit që ka ne po e ndjekim së bashku nëpërmjet treningut edhe ke Europa League. Po prapë nuk është ai Liverpooli i kupave të Evropës i ka shkëlqyer dikur. Ndoshta rikthehet, po të vështirë do të jetë. Danieli, ju për kë bëni tifo në kampionatin anglez? Tifozi i Chelsea. Një tifozi i Chelsea. Si mendoni? Kanë qenë atrik ta bëjnë me këtë. Si mendoni, ka të gjitha shanset Chelsea për ta marrë titullin këtë vit? E kam ndjekur me vëmendjen Mercado, ka bërë një, domethënë, ka bërë lojë nga blerjen lojtar të me nivelin e kohës, me futbollin teknik të shpejtë, edhe mendoj se ka për të dalë kampion, mendoj. Oscar dhe Hazard kam përshtypjen që janë lojtarët më në formë, jo vetëm tek Chelsea, së bashku me Matën, formon një treshe që së bashku me Fernando Torres për para janë vërtet shumë të mirë. 4-2-3-1 i Di Mateos po funksionon vërtet shumë mirë. Nëse vitin e kaluar kritikoi për le të themi një lojë defensive, tashmë Chelsea arkton, nuk është ai Chelsea sezonit kaluar që mbroi për 90 minuta dhe godiste mand kundër Surmit, tashmë ka bërë le të themi lojë frontale me gjitha skuadrat, edhe ndaj United e pam, edhe me 9 lojtar kishte dhe raste për të barazuar ndeshjen. Për forcime pa bujë, si më qefta se është forcu kjo skuadrë. Po, për Hazard, për Oscar. Po, përkon edhe me formën e mirë të Matës, a i për Torres me gjithë shpenzimet e mdhaja. Po, është në shgënjej? Po, jo, nuk po është se po shgënjej, nuk i ka dhe sigurisht në krasim atë, po nuk po shkërqen, por fakti që lunë formacion, që aktivizohet, po aktivizohet me skuadrë që është mirë, që po u dheqë, edhe me rritat janë. Pa mërësi se nuk shkëllqenë, po të rejtë vëmëndjën, të rejtë. Normalisht, pa ne e themë, të më dhënë që një lejtar është dushët se të mandë e stolin, që në të aktivizohet fare, e të rinjë që katastrofë, po. E të shanë vinë keqë në përëndet anglesë, vëndë për të Gjerard, që lyti në periudhën më të keqët Liverpoolit. Po trofeti ka fituar, që e ka fituar. Ka fituar trofeti. Nuk i mungon, Liverpooli ka 20 vite që nuk fiton të një kampion. Një nga lojtarët më simpatik, me fjalë anglez, nga lojtarët më simpatik, ngeli aty. Se në këto rol ka lutë dhe McManaman më përpara, dhe shkoj lutin Real. Liverpooli po vetëm për ngeli. Jo, po e krasoj si emër. Pas përse po dhe ti përbita sa vëllë Liverpooli. Dhe, jo, dhe shkoj luajti ke Real Madridit, kurse kë ngeli ke Liverpooli, parën si se Liverpooli është përmbytur ato dallgët e kësaj premieshipi. E kapi periudha amerikanëve këtë, sa edhe amerikanët duke lamë lëviz. Një ta gjithë me Romën. Mirë, kemi përfunduar me kampionatin anglez, do të flasim tani për Formula 1 ku Sebastian Vettel triumfoi edhe një herë këtë radhë në çmimin e madh të Indisë. Ti s'e di gjë, mos e lutaj.
Jemi rikthyer përsëri në studio, atëherë ja gjerë të shitur diferenca mes Vettel dhe Alonsos në luftë për titullin kampion për pilot. Shkuar në 13 pikë diferenca mes Vettel dhe Alonsos. Ishte 6 para aksidentit. Ishte 6, Alonso duhet thënë në këtë garë minimizojnë maksimum dëmet që mund të kishte nga kjo fundjavë, e cila u duk që ditën e premte në sesionin provave të lira që do të ishte një dominancë dy makinave të Red Bull Racing. Ka marrë maksimumin nga makina e tij, ka nxjerr, ka bërë diçka vërtet të jashtëzakonshme Fernando Alonso, e kanë përgëzuar shumë dhe drejtuesit e Ferrarit, inxhinierit i personal Andrea Stella gjithmonë dhe në xhirot e fundit ka dhënë zemër, shty deri në fund dhe lufto. Ka marrë një vend dytë me shumë merit, ka parakaluar dy makinat McLaren që nuk është e lehtë i parakalojë në atë pistë ku sigurisht Ferrari nuk ishte skuadra favorite. Parakaloi më pas Mark Webber, i cili duhet thënë dhe me problemin që kishte tek sistemi i tij Kers, ndoshta ja lehtësoi disi punën Alonso, por tashmë kemi diferencë prej 13 pikësh. Fernando Alonso mund të quhet i kënaqur për këtë çmim të madh, ashtu siç e deklaroi dhe pas garës. 13 pikë është, 13 është një numër tersi në botën e Formula 1, është një numër që asnjë makinë nuk e, asnjë pilot nuk e mban të stampuar në makinën e tij. Është hequr, bëhet renditja e pilotëve, shkohet nga 1-12, më pas vazhdohet nga 14 deri tek 25. Do të shohim deri në fund se kujt do t'i marr për ters ky numër 13. Janë tre gara se shanse ka Alonso të afrohet dhe pse jo të marrë titullin kampion. Unë do të lija më njan dhe çmimin e madh të radhës që zhvillohet këtë të diel në Abu Dhabi, është në mesditë me orën europiane, pasi gara do të nisë me diell, thuajse në perëndim dhe do të vazhdojë pastaj me ndriçim në Abu Dhabi. Shanset janë që edhe në Abu Dhabi të kemi një konfirmim të Sebastian Vettelit, nisur nga karakteristikat e pistës dhe veçoritë e makinës së tij. Ferrari është një pistë, Ferrari tashmë në çmim më të fundit sulli një makinë të shpejtë në segmentet e drejta, por me shumë probleme në kthesa. Çmimi i madh i Abu Dhabit ka vetëm një segment drejt, ndryshe nga ai i Indis ku kishte tre pjesë të drejta, një segment shumë i gjatë dhe dy të tjerë nga favorizohet Ferrari tash? Jo. Favorizohet sërish Red Bulli, jo, një pjesë ka shumë kthesa, ka 23 kthesa çmimi i madh i Abu Dhabit. Problemi është që 13 pikë janë shumë. Janë shumë për janë shumë, vetëm në një ndodhi të jashtëzakonshme mundet që ta humbi Vettel titullin kampion. Tre garat e mbetura, Amerika, më pas Abu Dhabi dhe në fund Brazili për ta mbyllur Formula 1-shin e favorizojnë Red Bullin dhe Vettel, vetë ato si pilot, dhe unë mendoj që 13 pikë është edhe në kampionatet e kaluara Vettel ka treguar që në këto pista është dominant. Vetëm nëse bën ndonjë gabim. Në Brazil Ferrari ka një histori në vete. Vetëm se është dhe karakteristikat e pistës deri diku mund të shkojnë, mund të prinë më përmbar. Sepse edhe pilotët e fundit, ndoshta të dytë po kanë qenë brazilian, si Felipe Massa ashtu dhe Barrichello. Dalla kush është preferenca jote? Kush është piloti më i mirë për ty? Alonso. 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 Alonso është absolutisht për momentin piloti më i mirë dhe me drejtë është dhe më i paguar në botën e Formula 1. Kemi thënë edhe një herë tek këtë studio merr 30 milionë euro në sezon. Një shifër të cilën asnjë nga pilotët e tjerë nuk ofrojnë dot. Jam tifoz me të, e pëlqej. Por Vettel po edhe Hamilton e ka deklaruar. Është makina më e mirë. Ne që jemi tifozë me Ferrari, ne jemi për këtë. Po ne bëj pyetjen, unë është motorin e Ferrarit ka pasur. Që kemi pilotin më të mirë. Motorin e Ferrarit. Pasi e makina më e mirë. Por dhe vjet makina. Dhe Lewis Hamilton që ka një rivalitet goxha tashmë me Fernando Alonso që në kohën kur këta dy ishin tek skuadra McLaren, ka thënë që këtë titull botëror e meriton pikërisht Fernando Alonso për mënyrën, për atë që i ka dhënë këtij botërori, ku me një makinë shumë ngadalt në garat e para ndonse Ferrari tashmë është rritur, ka arritur të marrë pikërisht maksimumin nga potenciali i makinës së tij duke guxuar deri në fund dhe jo më kot është dhe në luftën për titull. E nëse lufta me pilotët, lufta për titullin kampion për pilot ka qenë shumë e ashpër dhe shumë e fortë. Për makina është me diferencë. Për konstruktorët ka një diferencë 407 Red Bull me 316. Me 316. Është diferencë e madhe. Që mund të zemën e ka fajtë? Kjo varet nga strategjia që ata kanë ndjekur, kanë luftuar për pilotin dhe jo më shumë për nuk e di se si, por unë mendoj që Red Bulli po dominon. Është viti i tretë apo jo? I tretë. I tretë që po dominon. S'ka një variant ke sistemi pikëzimit dhe ke këto? S'ka një variant. Me bojile jo, nuk ka variant. Jo, ndryshimit. Rregullat kanë ndryshuar në mënyrë drastike. Po, kanë ndryshuar. Ka ndryshime, po normalisht më i zoti ka gjuar. Mos e ke panelizuar, më thënë, një nga arsyet se jemi mësuar që ka qenë konkurrencë më e afërt. Domethënë nuk po një kohë relativisht e gjatë që Ferrari nuk po Pinari, pikëzimi i ri është me renditën e favorizon shumë Ferrarin. Po të ishte me pikëzimin e vjetër, Vettel do të ishte akoma më i shkputur se Alonso.
por Alonso ka mund të ketë ndonjë fat se tash është rradha e vetel, u bë kaq gara që nuk ka dalë jashtë piste. Mund të ketë katër gara rradha, zgjera e parë që ndodhi. Edhe ka edhe një të met vetel që nuk e mban shumë presionin. Gjithmonë kur ka qenë presion, o ka dalë jashtë gare, mbaj mend një garë në Kanada kur ishte me Jason Button, doli jashtë piste edhe ashtu. Plus edhe Ferrari ka shumë aleat brenda pistë. Si duke filluar që kjo garë në Indi që është ajo që tha Hamilton kundra Alonsos, por ishte Hamilton që me pak i hapi kraun Alonsos, që pra kaloi aq kollaj. Por në 2010 ishte çmim i madh i Abu Dhabi që pikërisht pati një rivalitet mes Vettel dhe Alonsos. Alonso mbylli 7 i Vettel i parë, aty e siguroi dhe titullin kampion. Doja të thoja që strategu tek skuadra Red Bull Racing është Christian Horner, drejtuesi i saj. Në karrierën e tij ka fituar 100 gara, ka nxjerrë 7 pilot kampion bote. Dhe është njeriu i cili ka arritur të kuptojë më mirë këto ndryshime të rregullores në botën e Formula 1 dhe ka përshtatur pikërisht. Dhe çka se jam kurioz. Kush është opinioni juaj për si specialist? Se e shoh edhe Pinarin që çka shumë i angazhuar. Si ka mundësi që nuk e shohim këtë ndryshim kaq të madh të ndërtim konstruksionit makinës tek Ferrari, tek Ferrari me, që nga largimi i Jean-Todt Ferrari ka vuajtur shumë. Vazhdon fitet mediat italiane që pikërisht Dominikari nuk është në lartësinë e Jean-Todtit dhe ndoshta u caktua shumë shpejt. Në lartësinë e Jean-Todtit nuk janë gjithë bashkë ata. Jo, Ferrari ka hyrë në Mercato për inxhinier. Këtë vit do ndrojë do të blej dy inxhinier, mund ta blej një nga McLaren, ja, mos gaboj. Ka McLaren po. Po, mund të ndodhë gjithmonë aty brenda për brenda kanë kaluar. Plus që Ferrari nuk ka dhe pilot dytë, e ka mjaft dobët. Mirë, ju falenderoj për analizën në studio, të nderuar miq, kemi përfunduar këtu, miru takofshim të hënën e ardhshme.